A njena i kon që i ka fitu krejt njetë, unë e kom bash dikon që i ka fitu tonat. Grammys edhe pse nuk i kanë impaktin e njëjtë, prap janë kogja interesant me surprizat që nuk i pret hiç. Për shembull e kemi Kendrick Lamar, i cili bëhet artisti i parë mashkull që fiton radha zi çmimi e regjistrimi i vitit edhe reperi i parë që fiton këtë çmim 2 herë. Por jo vetëm, 5 fituaret e reperit në çmimet Grammy të vitit 2026 e bujnë atë artistin e hip hop më të vlerësuar me çmime, një arritje historike kulturore në ngjarjen më të madhe të muzikës. We appreciate you bottom of our hearts. Luther forever. Thank y'all. Në anën tjetër, ndër legjendat më të mëdha të hip-hopit, Pharrell Williams e ka pranuar çmimin Global Impact Award i njohur si Dr. Dre Global Impact Award në ceremoninë e Grammys, një vlerësim relativisht i ri, po shumë prestigjioz. Bad Bunny gjithashtu e ka fituar albumin e vitit, një super arritje për një artist nga Puerto Rico, plus tu e di statusin që po ndodh me imigracionin në Amerikë. Ama për këtë person që kena me fol, Grammy ka qenë pjesa e fundit e puzzle-it për to, që me i fitu për një me krejt. Never let anybody tell you you can't do what you in your heart know you can. Në qoftë se nuk e njeh shikimin e parë, filmat ashiqare ja ke po, si Jaws, Jurassic Park, E.T. e Back to the Future. Është fjala për legjendën e filmave Steven Spielberg, i cili ka fituar statusin EGOT. Po, çka është ky status EGOT? Është një titull jo zyrtar, po shumë prestigjioz që jepet një artistit që ka fituar 4 çmimet kryesore të industrisë së argëtimit në Shtetet e Bashkuara, si Emmy në televizion, Grammy për muzikë, Oscar për film edhe Tony për teatr/Broadway, ku i merr inicialet e para edhe del EGOT. Steven Spielberg u bë personi 22 në histori që ka arrit këtë status. Ai ka plotësuar koleksionin duke e fituar çmimin e tij të parë Grammy në kategorinë Best Music Film për dokumentarin Music by John Williams, të cilin ai e ka prodhuar. Steven i ka fituar 4 Primetime Emmys në vitin 1996, 2002, 2003 dhe 2010. 3 Oscars, 2 në vitin 1994 dhe në vitin 1999, një Tony Award në vitin 2022 dhe së fundmi Grammys në vitin 2026. E në qoftë se kjo nuk duket boll, ai ka fituar edhe 5 çmime Golden Globe nga 21 nominime. E ky mund është me thonë që i ka fituar bashkë krejt, ama prej teje po du me ditë se kush edhe çka ka merituar Grammys. A e përcjellni? A ju duket interesant? Let me know në komente e mos harroni me follow Urban FM në krejt platformat sociale edhe subscribe në YouTube.